Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka folur sot edhe një herë për rihapjen e urës së ibrit për qarkullim. Stano ka thënë se çdo hap dhe veprim duhet të bëhet në kuadër të dialogut të Brukselit. Stano ka thënë se ky është qëndrimi i Brukselit zyrtar dhe se çfarëdo vendimi për hapjet e urës duhet të dalë nga diskutimet në Bruksel në kuadër të dialogut. Qëndrimi ynë i përkohshëm është që marrëveshjet e arritura në kuadër të kornizës së dialogut duhet të implementohen. Çdo hap dhe veprim duhet të zgjidhet dhe të diskutohet në kuadër të dialogut. Çështja e rihapjes së urës së ibrit është çështje e dialogut. Çfarëdo vendimi për të hapur duhet të bëhet në dialog, ka thënë Stano. Deputeti i vetëvendosjes Enver Dugolli, lidhur me hapjen e urës së ibrit, është shprehur se edhe vetë Bashkimi Evropian ka konstatuar se lëvizja e lirë automjeteve dhe qytetarëve është sinjal se situata është e qetë dhe e sigurt atje. Sipas Dugollit, duke u bazuar në konstatim të Bashkimit Evropian, nuk ekzistojnë më rrethanat që nuk kanë qenë në favor të hapjes së urës, pasi që strukturat paralele të Serbisë që kanë funksionuar në veri të Kosovës nuk janë më. Duke u bazuar edhe në marrëveshjet që kanë ndodhur në të kaluarën, pra është paraparë edhe nga vetë Bashkimi Evropian që ka thënë se lëvizja e lirë qytetarëve dhe automjeteve është një sinjal i cili na jep për të kuptuar se aty situata është e qetë dhe e sigurt. Edhe nëse i referohemi këtij konstatimi, pra kanë pushuar se ekzistuari edhe rrethanat që kanë rënduar apo kanë qenë në favor të asaj që të mos jetë hapur, për shkak se ato struktura paralele të Serbisë që kanë funksionuar në veri të Kosovës nuk janë më. Ato janë krejtësisht ilegale dhe janë në zhdukje sipër. Pra ndonse ne kemi bërë punë të jashtëzakonshme, mund të ketë mbet aty këtu ndonjë individ, por si struktura më nuk ekzistojnë. Ato ekzistojnë në Serbi, por jo në veprim në Kosovë dhe situata është shumë e qetë. Madje ka kërkesa edhe prej komunitetit serb që ajo urti jetë e qasshme dhe të ketë lëvizje të lirë të automjeteve, ka thënë ai në TV1. I pyetur se pse nuk po hapet, Dugolli ka thënë se janë në komunikim me bashkësinë ndërkombëtare që të largojnë automjetet e Kforit nga aty për shkak se tashmë siguria është gjithandej dhe nuk ka nevojë për barriera të tilla. Është një komunikim që bëhet edhe me bashkësinë ndërkombëtare. Ju e keni parë që aty janë dy automjetet Kforit e që është një komunikim me ta, që dhe ato automjete kanë mbushur se ekzistuari nevoja për të qenë aty për shkak se siguria është gjithandej. Pra lëvizjet e qytetarëve dhe me automjete bëhen edhe në të djathtë edhe në të majtë asaj ure, prandaj është e palogjikshme dhe panevojshme që të ketë kso lloj barrierash për qytetarët. E institucionet janë për të siguruar edhe lëvizjen e lirë dhe të qytetarëve, edhe të automjeteve edhe të mallrave, për shkak se ne jemi në demokraci, ka shtuar deputeti.